Çaj dafinës, plot bekime për shëndetin. Që në lashtësi besohej se natyra kishte derdhur një lumë bekimesh mbi dafinën, duke e bërë atë mbretëreshën e shëndetit të mirë. Çaji i dafinave është padyshim një tonik i mrekullueshëm dhe i pakrahasueshëm me një ndikim të fortë në stomak, kyçe dhe muskuj. Vlerat shëndetësore të çajit të dafinave përfshin aftësinë për të pastruar organizmin, ngadalësuar plakjen, përshpejtuar shërimin e plagëve, po ashtu përdoret për të mbrojtur trupin nga bakteret, menaxhuar diabetin, përmirësuar shëndetin e zemrës, zbutur inflamacionin, zgjidhur problemet me frymarrjen dhe gjallëruar tretjen. Ja këshillat për të përgatitur çajin tuaj të dafinave në shtëpi duke përfituar maksimalisht prej vlerave të tij. Çaji i dafinës ka një funksion shumë të mirë. Provojeni për disa ditë rresht, derisa të përmirësohet gjendja juaj shëndetësore. Çaji i dafinave në kushtet e shtëpisë. 4 deri në 5 gjethe të thata dafin, një shkop kanell, 1 litër ujë. Zjeni gjethet e dafinës në kanell për 20 minuta. Lëreni të ftohet paksa përpara se ta pini. Vlerat shëndetësore të dafinës, problemet me kollon dhe frymarrjen. Vaji i gjetheve të dafinës mund të përdoret për të lyer kraharorin dhe për të kuruar disa nga problemet me frymarrjen. Nëse nuasni vajin e gjetheve të zjera të dafinës, do të ndiheni patjetër më mirë. Avulli do të zbuzë sekrecione dhe do të shkatërrojë bakteret e bllokuara në aparatin e frymarrjes. Femrat shtatzan nuk duhet ta përdorin vajin e dafinës. Shëndeti tretës. Gjethet e dafinës kanë një ndikim të fortë në sistemin tretës, duke nxitur urinimin dhe si rjedhoi duke ulur nivelin e toksinave në tru. Përmbajtjet organike të gjetheve të dafinës ndihmojnë me tretjen dhe qetësojnë stomakun apo zorrët e trazuara. Përmirësojnë shëndetin e flokëve. Nëse dëshironi të përmirësoni shëndetin e flokëve dhe të hiqni zbokthin, atëherë përdorni gjethe dafine. Lagini gjethet me ujë dhe fërkoni skalpin e kokës pas larjes. Përbërësit kimik të dafinës do të eqin zbokthin dhe zbusin lëkurën e thatë. Kundër inflamacionit. Një nga vlerët më të çmuara të gjetheve të dafinës është aftësia për të paksuar inflamacionin në organizëm. Gjethet ka në përmbajtjen e tyre një element unik të njohur si parthenolide, që redukton irritimin në kyçe ose në zonat të caktuara që mund t'jen prekur nga artriti. Shëndeti zemrës. Gjethet e dafinës përmbajnë acidin kafeik dhe rutin, dy substanca që përmirësojnë shëndetin e zemrës. Rutini forcon kapilarët e gjakut në zemër, ndërkohë që acidi kafeik largon kolesterolin e keq nga sistemi kardiovaskular. Ankthi dhe stresi. Dafina ka një efekt lehtësues dhe qetësues. Së bashku me trumzën, borzilokun, dafina ka në përmbajtjen e saj linalol, një substancë që ul hormonin e stresit në organizëm. Hormonet e stresit që çlirohen në një periudhë afatgjatë janë të dëmshme për trurin, ndaj gjethet e dafinës ndihmojnë të qetësoheni edhe në momentet më stresuese. Kundër diabetit, gjethet e dafinës kanë një ndikim të drejtpërdrejt në rregullimin e nivelit të sheqerit në gjak. Konsumimi i rregullt i gjetheve të dafinës ul gjasat e shfaqjes së episodeve diabetike.